Përshëndetje, me të dashur. Historia ime është kjo. Unë kam qenë me të dashurin tem për 2 vjet e lidhur. Unë jam 28 vjeqe, dhe ai është 30 vjeq. Por më pas, ai nisi të më lërë pas dore, dhe preferonte të delte me shokët e tij. Ne e kishim lënë të delnim për ditëlindjen time. Dhe e, vetëm një orë për para më tha se ishte i zënë. Isha kaq e mërzitur, e lash me një mesazh. Por shoqja ime më e mirë gjeti një zgjidhje të shkëlqyer për të më ndihmuar. Ne dolëm së bashku një natë dhe u takuam me të dashurin e saj. A jeshte 27 vjeq. I dashuri i shoqes time flinte në shtëpinë e një shoku të saj. Ndërsa shoqja qëndronte së bashku me nënën e saj në një shtëpi tjetër. Ajo më sugjeroi që t'i japja të dashurit të saj njërën prej dhomave të shtëpis time, për të ndarë së bashku qiran. Pasion më nuk e kisha të dashurin, dhe pagesa ishte mjaft aqelar, sa nuk mund t'a përballoja lejt. Me një fjalë më bëri ndejë. Pasja e do e paguante gjysmën e saj. Aja kishte menduar edhe për vetën, që sa herë që donte të vente tek i dashuri i saj, nënës i thonte që po vente tek unë. Dhe ajo e linte gjithmonë, pasi e dinte që unë jetoja vetëm, sepse prindrit i kam në fshatë, dhe unë jam vajza e vetme. Atë ditë bisedua mirë me shoqen dhe të dashurin e saj. Dhe me qenë se a ishte shumë i pasur, vendosi që më shumë se gjysmën e qeras të paguan dhe a e. Por të mund të përdorte edhe të gjithë shtëpinë dhe jo vetëm një dhomë. Dhe unë isha e lumtur me këtë gjë. Të nesërmen, a ju vendos në shtëpinë time dhe filluam të jetonin bashkë. Nëna e shoqes time shkonte shpesh jashtë vendit dhe rrente nga 2-3 muaj. Kështu që ajo vendosi të rri në shtëpinë tonë, deri sa t'i kthehej e ama. Shoqja ime vinte shpesh tek ai për të fjetur së bashku. Një mbrëmje ne dolëm në një pub dhe pim shumë pije. Ajo më kërkoi që ta ndihmoja për ta çuar tek dhoma e të dashurit të saj. I dashuri i saj hyri në dhomë dhe nisi të bënte shaka duke thënë se do ta bënte atë punën me dy vajza. Unë qesha duke i thënë, mos e tepra me shaka. Kështu, pasi u vendosen ata në dhomën e tyre, u shkova në salon. Dhe po shikoja një fenë, pasi nuk më zemte gjumi. Deri në një moment ku shoqen e kishte zënë gjumi dhe i dashuri i saj erdhi në salon. Dhe më pyeti nëse mund të shikonte një film me mua dhe në rregull i thash. Po e shikonim së bashku. Dhe ai më pyeti se doja bëja tani padrinin. Ishte dashurin tem. I thash se do gjeja një tjetër,
A i më tha, si me ndonë për mua. Unë i thash, nuk bëhet fjallë. Në atë momente, a i më tregoj që nisa shoqja ime. I kishte thënë, nëse kisha nevoj për ta kryer atë punën. Ndo njëherë të ma kryen të aje, gjë që se besova fare. Vetëm i thash, ndalu tani se të shikojmë filmin dhe aje ndaj. Të nesër më në mëngjes, nisa u zgjua dhe pahani mëngjesin së bashku. Kura jo më tha që fjalët që kishte thënë dreni ishin të vërteta. Dhe më propozoi që një ditë të bënim atë punën të tre së bashku. Nuk e kishim provuar asnjëherë asnjëra, por më tha se do të dilja e kënaqur. Pasi dreni, dinte shumë mirë ta bënte atë punën dhe kishte për masa të mëdha poshtë të këshkopi. U mendova gjatër ditës, dhe në mbrëmje i thash. Nëse nuk ju pengon edhe juve, do e bëjmë së bashku të tre. Ata pranuan me një herë. E më pas, ne bëm një treshe fantastike. Tani ata të dy mbështojnë shpesh në shtratin e tyre. Është kënaqësi dhe shumë inkurajuese. Por në mëngjes, ata të dy janë qef, ndërsa on vetëm. Fundjavën e kaluar, unë preka fundrin. I dashuri, i kishte proporzuar shoqes time, madje dollën së bashku, dhe ai i bleu nazën. Ata më kërkuan sërish të bashkohem në shtrat atë natë. Ata më thonë se kjo është argëtuese. Por unë tani ndihem e vetmuar, nuk ju kam thënë asgjë, sepse nuk dua të prish miqësin tonë. Më nga ana tjetër, dua të filloj të jetoj jetën time dhe të krijoj një marrëdhënie normale. Ju lutem më këshilloni se çfarë të bëj.